Vetëm një viktim, kjeri donëm, po ka dhe dy fëmi. Të cilët, ditën e ngjarjes, pakur mbas ngjarjes, janë marrë në pyetje nga një psikologë. Dhe ka një detaj shumë të rëndësishëm që tregon për marrëdhëniet mes dy prindërve. Kur është ulur njëri nga djemt, është ulur në tavolinë për të dhënë, për të marrë në pyetje nga psikologja, ai ka vizatuar një ujk. Ujk? Po. Pse ujk? Dhe pretendonte që ujku ishte babai i tij. Okay. Dhe nuk ka ndashur asnjëri nga fëmijët që të dalin edhe të jenë të gatshëm për të komunikuar me psikologën. Pra, fëmijët dukeshin që kanë patur një lloj traume. Dhe kur një fëmijë vizaton një ujk, duke deklaruar që ky është babai, do të thotë që në subkonsciencën e atij fëmije ka trauma të cilat lidhen me bashkëtesën e tyre si familje. Prandaj them që përveç se një autor i dyshuar, Naimi është dhe një manipulator në këtë histori. Okay. Sepse e gjithë perceptimi që kanë fëmijët në ngjarje të tilla, se ne kemi dëgjuar edhe këtu ngjarja më e fundit ku një baba mbante të mbyllur nënën, fëmijët, i kontrollonte çdo lëvizje. I surveillonte me kamera, po. Domethënë ne kemi shumë Naima. Po problemi është. Po pastaj me Naime se ky është person që vonte nga problemi shëndetit mendor. Përveç se ishte patologjik i smur, po ky Naimi a e ka pas e ka urryer familjen, e ka dashur familjen? Domethënë kush ka qenë qëllimi i këtij apo ka qenë qëllimi me kryi familje me vra? Domethënë sa i ka vrar, jo vetëm gruan, pa i ka vrar edhe fëmijën. Është vërtet. Psikologjikisht që besoj se ka fëmijë që do t'i harrojë këtë babait. Dhe është një detaj shumë i rëndësishëm që është pjesë e dosjes. Çështja që ka vizatuar fëmia një ujk dhe shumë prekse dhe tronditse në fakt si detaj. Ose duhet parë dhe kjo ana se ne flasim këtu për hetime, okay, dakord, shumë mirë, jemi të ftohtë, po. Jo, në fakt fëmijët janë